ka rezultuar një aventure rrezikshme aksioni dy policëve të Tepelenës për të zbuluar kanabis në kanionet e Nivicës, pasi mbetën të bllokuar për rreth 24 orë në një terren teje të vështirë. Nxjerrja e tyre nga kanionet u bë vetëm mes ditën e kësaj të premteje. Shefi rendit të Tepelenës Roland Zhapa dhe inspektori i zonës Fejzo Meqe mbetën të bllokuar në Nivicë pasi kishin ecur 6 orë në këmbë dhe ishin gjitur në pikën më të lartë të kanionit. Pas kontrollit, policët nuk gjetën asnjë bimë narkotike, ndërsa e patën të pamundur të zbresin për shkak të terrenit të vështirë. Menjëherë janë marrë masa nga ana e komisariatit të policisë të Tepelenës, por për shkak të terrenit nuk mund të vijë në ndihmë. Nxjerrja e tyre nga zona e rrezikut u bë e mundur ditën e premte rreth orës 12:25 minuta me ndihmën e forcave reneja dhe të një bariu që e njihte mirë terrenin, pasi ndërhyrja me helikopter për shkak të erës së fortë ishte e pamundur. Punojësit e policisë, pasi dolën nga zona e rrezikut, vijuan lëvizjen të shoqëruar nga kolegët e tyre dhe ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore.